Jeni maturant? Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë ju jep një mundësi të artë. Merrni pjesë në konkursin Bar Kombëtar dhe mund të përfitoni ulje në tarifat e studimit në programet e studimit arkitektur, ekonomi, farmaci, fizioterapi dhe infermieristik. Dërgo punimin tënd deri më 31 mars 2021 dhe bëhu ti një nga 60 fituesit që do të përfitojnë 30% ulje nga tarifa e studimit për vitin e parë akademik. Për më shumë informacione dhe për rregulloren e konkursit, informohuni në uniskm.al ose telefononi në numrin 042 27 32 90.